si po dha kjo punë? Duke vjuar tuk e la Çani. Ja, Çani përmendi atë që kishte thënë Gjashka, pra që ta Ngaçi e kishte ëndër ta. Nëse do më lejoni se Sorti mori dhe kredi për të realizuar ëndrën e vet. Po pra, a do më lejoni? A do më lejoni? Po pse mos jetë e bukur kjo? Pse pse duhet dyshojmë gjithmonë? Ke njerëz që këtë vend e drejtojnë, dyshojmë që vetëm këta janë të korruptuar dhe këta janë maskaret dhe këta janë të poshtër. A mund mendojmë një moment se këta janë njerëz të ndershëm, njerëz si gjithë shqiptarët që përpiqen të punojnë? Mund ta mendojmë për një sekond? Mund mos e mendoni. Dakor. A do mlini? A do mlini vetëm 2 minuta? Vetëm na shpjego më hillin edhe të ta mendoj unë si duash. O Abileke, se gjëja më e thjeshtë në të botë është bësh prokurorin. Por ke fund në burr njeriu tjetër, kryetari i bashkisë burr. Të bësh antarin e Frontit Demokratik, i cili bën me bojë. Këtë nuk e kam me ty. Nuk e kam me ty se ty të njoh dhe e di që nuk e ke këtë, po po të them për tendencën. Për tendencën, po jo, tu dihesh i drejt, gazetari duhet të jetë i drejt. Që tash, a do mlesh 2 minuta të shpjegoj një version i cili është versioni që unë mendoj se çfarë është kjo historia e kjo është mendimi im personal që kam juridik apo që kam pasur jo është e lidhur nuk është vetëm juridik po është e lidhur tani çfarë është se këtu është kuptimi i madh investitorin strategjik rëndom e konsiderojnë si një privilegj s'është vërtet jo fare s'është vërtet referuar ligjit investitori strategjik është privilegj për publikun që do të thonë një individ, subjekt, apo kushdo qoftë, që merë për sipër, privatisht, investojit 20 milion euro, po them shifrën, se nuk i di sa i sa këtë me shifrën, po 20 milion euro, vetë ligji e ka përcaktuar si të vlefshëm për publikun, dhe i thot, hajde se du të kryoj ca incentiva unë, por të të dhënë mundësin që ti të investosh në turizm, sepse e ka orientuar. I thot ti nëse investon në këtë sektor strategjik, unë do të konsideroj strategjik ty. Pra hajde, jo le referoj u tregut. Pra jo si pas tregut ku fiton më shumë, po aty ku të orientoj unë, sepse është interesi im publik, pra që legët të lutën të marrë. Ta marrë, të lutën. Pas ka ditur ëndrën po Ngaçi dhe i gjeti këtë vendin dhe i tha hajde, kështu pra duket na shpjegoj. Po pastaj bësh Ngaçi, le ta mbaroj. Okej, ta përfundoj. Problemi se s'është diskutim këtë që unë them lani 2 minuta, shpjegoj ju i fuzni mish dhe. Ju doni patjetër që ai të pranoj. Çdo gjë e mish dhe. Problemi nëse ka, problemi nëse ka edhe njerëz të ndeshëm në këtë vend. Më nuk ka vetëm maskarë. Po jo mos e kështu flisi. Pra në çdo moment do t'i fusësh i mish dhije. Më le pra ta mbaroj ta shpjegoj. Lini njerëzit të dëgjojnë një gjë ndryshe, se e keni bërë skup gjithçka. Lërin dëgjojnë njerëzit një gjë të hajrin të vend, se ka ky ligji nuk është bërë për X-in Y. Ligji nuk bëhet për X-in Y. Ligji bëhet për ata njerëz, për ato subjekte, për ato biznese që kanë ca para private dhe i çojnë aty ku qeveria dhe publiku i thon silli këtu. Pra është një lloj që ne t'i heqim një deputeti Partisë Demokratike,